në rrugës kishim i dilemë shumë të madhe. Berati, qyteti i 1001 dritareve apo i 1001 dritareve? Edhe ne këtë pyetje në fakt e kemi çdo ditë dhe nuk e di pse akoma nuk është kuptuar që Berati është qyteti i 1001 dritareve. Dhe ka më shumë se 1001 dritare. Bëm një vëzhgim përgjithshëm dhe pra dhe, 1001 dritare. Pas keni ardhur shumë shpejt për t'i numëruar gjitha dritaret. Jo, është qyteti i 1001 dritareve. E bëjnë shpesh dhe turistët, pra kanë si thua kuriozitetin shumë të madh nxitur edhe nga UNESCO apo edhe nga ato çka vet Berati ofron si traditë, pra çfarë kuriozitojnë shumë turistët. Turistët në fakt janë shumë të dashuruar me arkitekturën e qytetit. Mangalemi, Gorica, këto që duken që janë si një pikturë në të gjitha fotot e tyre. Kudo që ata të shkelin, kanë një foto nga Berati. Kalaja që është madhështore dhe muzet pastaj që janë ato që mbajnë edhe peshën kryesore të qytetit të numrit të vizitorve. Pa tjetër, ura e Goricës që është një nga vendet më të preferuara, monumentet më të preferuara, e kështu kulinari ja e gjitha sportet e tjera. I kanë një pasion jashtëzakonshëm edhe këtu. Si shikohet të rinj po kthehen Berat, pra gjithmonë më tepër ne shohim që ka rikonstruktime të shtëpive të vjetra. Jan shtëpitë familjarëve, janë shtëpi të cilat i blejnë dhe i restaurojnë, pra çfarë ndodh me ato të cilët po bëhen si përshtatje bujtinash? Në fakt nëse në kohë më përpara në Berat vinin për të kërkuar shtëpi për blerje në Gorizë në Mangalem, sot që flasim bashkë nuk ka asnjë shtëpi për shitje ose për blerje në këto dy lagje. Të gjithë të rinjtë në fakt që na kanë bërë përshtypje janë ata të rinjtë që kanë pasur trashëgimi nga familjarët e tyre dhe kanë ardhur janë kthyer në qytetin ton për t'i restauruar dhe i menaxhojnë ato së bashku familjarisht me të gjithë familjen. Po ju thoja pak më parë në fakt që ne në Goricë kemi pasur disa të rinjtë të cilët janë kthyer, prindrit e tyre punojnë në kuzhinë dhe në pjesën e menaxhimit të hotelit, ata shërbejnë dhe merren me të gjithë biznes familjar. Përgjithsisht janë biznese familjare, por ka edhe biznese pastaj që kanë ardhur, kanë investuar në qytetin e Beratit dhe i kanë kthyer ato në hotele të jashtëzakonshme. Përkthehet dhe një lloj përfitimi edhe për bashkinë pjesa e taksimit. Pra si operohet aktualisht? Pra është më rregulluar edhe pjesa si thua e menaxhimit të gjithë bujtinave? Në fakt ndryshe nga vitet e tjera, bashkia tashmë e ka edhe më të lehtë për të identifikuar të gjitha bujtinat të cilat janë të regjistruara në Booking dhe në Airbnb. Po shkon direkt aty. Jo, në fakt ata vinë dhe deklarohen vetë sepse janë mjaftueshëm të kënaqur për të qenë pjesë edhe e taksave të bashkisë që do të përfshin këtu prapë përsëri më të mirën për ta, qoftë në pjesën e pastrimit të qytetit, ndriçimit të qytetit, aktiviteteve të qytetit edhe çdo gjë tjetër. Kështu që është paket edhe për ta edhe për ne. Domethënë, është si ajo mangalimi me Goricën bashkëpunëtore, gjithsesi ne jemi bashkëpunëtorë në të gjitha drejtimet. Pak më parë the që shpeshherë ndjeni si të huaj në qytetin tuaj për shkak turistëve. Kush janë ata cilët janë si thua më besnik? Ata cilët kërkojnë dhe ndoshta rikthehen edhe më së shpeshti. Turistët kampion që mbajnë akoma numrin 1 për në qytetin e Beratit janë ata italianë. Vazhdojnë të jenë vrullshëm në qytet dhe që dashurojnë Beratin, por patjetër edhe Gjermania ka sjell mira turistë si vjet. Spanjollët patjetër, SBA, Anglia kanë ardhur shumë, polonezë gjithsesi, ka jashtëzakonisht shumë nga të gjitha nga Europa Qendrore kryesisht. Janë turistë janë në mënyrë si thua afat shkurtër në Berat apo kalojnë apo zgjedhin që të rrinë ndoshta një javë apo më tepër. Pra si e kanë si thua preferencën e qëndrimit në Berat? Nga të gjitha këto konsultime që kemi bërë edhe ne me bujtinat dhe me hotelet, përgjithsisht një turist minimalisht qëndron një ditë në qytetin e Beratit, duke qenë se patjetër ditën e parë ka për të vizituar të gjithë pjesën historike, por duke qenë se paketa tashmë është shtrirë në shumë drejtime, ata qëndrojnë më shumë se një ditë. Kështu që ndoshta mund të ishte edhe një ftesë për Aulon dhe Kristin që një fundjavë të vinin në Berat. Ju pres me krah të hapur për të qenë në Berat dhe patjetër do ta gjejmë një dhomë edhe për juve, edhe pse jemi full booked. Do të thënë që mund të ngelemi edhe jashtë. Në fakt unë kam qenë në Berat para disa vitesh, po dhe më ka pëlqyer shumë, por doja ta pyesja pak Silvën, nuk e di nëse më dëgjon ose ja thua ti Armen, sepse kemi parë në Gjirokastër që kemi parë në Gjirokastër që shtëpitë, sidomos ato historike, janë bler shumë nga tuajt. Ndodh ky fenomen edhe në Berat? Atë në Gjirokastër ka filluar trendi ku të huajt po blinë shumë shtëpi. Në Berat, ka një situash tentativë të tillë për të blerë shtëpi në Berat ose për situash për pasur një vendbanim këtu?
nga të gjitha këto blerje që kemi pasur nga të huajt, kryesonin përgjithsisht pronarët italian dhe ata francez, që kanë përzgjedhur Kalan edhe Goricën që janë bërë blerjet e fundit në qytet dhe kanë investuar dhe tashmë kemi edhe disa pronarë që janë të huaj në Berat. Janë disa pronarë. Po. Dhe bën ndoshta edhe një lloj promotori edhe për vendin e vet. Edhe për vendin e tyre, po, dhe ndoshta këtë e lidhim edhe ne. Franca si vjet ka qenë kryesisht një nga shtetet që kanë ardhur edhe më shpesh si vizitor. Nuk e dim nëse është nga pronarët që kanë zgjedhur për të blerë në qytet, por është një shtet shumë i preferuar për Beratin. Ka dhe Beratin në trendin e Gjirokastrës, tani, se përket blerjes së apartamenteve, kështu që janë zonat lakmore shumë se përket turizmit dhe gjithkusht mund ta shohë këtë edhe si një mundësi biznesi. Është qyteti UNESCO, kështu që tani takimi radhës do të jetë ku do të jemi pas pak, Armand? Ju ndoshta nuk e shikoni, po këtu drejt kemi Kalan. Do ngjitesh si për domosdoshmë. Do çik forca ajo, ke parasysh, apo do shkosh me makinë deri atje? Kuptohet. Ja tani mund ta shohim. Ja ku e kemi. Kështu duket e lehtëshëm për të arritur, por nuk është dash, gjithsesi, sepse nëse je në Berat pa parë Kalan. Mos u gënjeni sepse janë. Sa shkallën? Mos u gënjeni sepse është një malore goxha e konsiderueshme, zakonisht për ditën e verës apo kur ka ditë të ngarkuara festash, zgjedhin qytetarët që ta vizitojnë këmbë për shkak të trafikut. Por që ndoshta ajo fundjava kur mund të vini mund ta provojmë. Mirë. Për... kemi besim tek. Preferojmë vetëm në këmbë. Ne shqiptarët jemi ata persona që duam patjetër të shkojmë me makina, autobuza, por kryesisht të gjithë turistët e vizitojnë në këmbë sepse ajo ka një pamje magjike që vetëm ashtu mund ta shijosh. Kamallin e kameramanit un patarmendit. Ne jemi nesër në orën 9. Sa un sot do të jetë për gjysore e bëm. Mbi 10 minuta jemi aty. Okej.